Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në radar. Unë jam Juli Xhokaxhi, do të jemi bashkë për zhvillimet kryesore. Ju njoh menjëherë me titujt. Para së djegjes së raundit të parë të zgjedhjeve për presidentin e ri të Republikës, kryeministri Edi Rama ka pranuar se majoranca ende nuk e ka një emër për presidentin e ardhshëm. Ai ka sqaruar se do të pritet deri në raundin e tretë dhe më pas në raundin e katërt do të votohet me shumicën e thjeshtë, pra me votat që vetë majoranca ka. Engele Dali Bea nga ana tjetër e ka cilësuar një farsë të majorancës në raundin e ditës së sotme. I sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo ka kritikuar qeverinë për fenomenin e korrupsionit. Ai tha se duhet të ketë vullnet për të mposhtur këtë fenomen, duke nënkuptuar kritikat e Sali Berishës, ai ka marrë në mbrojtje ambasadoren amerikane Yuri Kim, duke deklaruar se ajo është e zgjedhur nga administrata republikane. Ndërkohë që nga ana tjetër në po aktivitetin e ditës së sotme, ka qenë Engele Dali Bea që e ka cilësuar Sali Berishën si mbetje të komunizmit. Qeveria do të kontrollojë jetesën e shqiptarëve me qëllim goditjen e informalitetit. Kryeministri Edi Rama ka premtuar se do të ketë një lloj publikimi të pagave bazë për profesione të ndryshme, ndërkohë që qeveria po sot ka prezantuar edhe ndryshimet në ligj që sjellin dyfishimin e gjobave për bizneset që kapen në shkelje. Një ngjarje rëndë ka ndodhur në qendrën spitalore universitare Nën Tereza për fatkeq ditën e sotme, një sëmurë 80 vjeçare, teksa transportohej nga infermieri me barel, është në gjendje të rëndë sepse ka rënë ashensori, ka marrë goditje të rënda në kokë, mjekët thonë se është duke rrezikuar jetën. Situata COVID në vend sa kaq duket se është qetësuar, por numri i vdekjeve është rritur për problemet e zemrës dhe për problemet në tru. Mjekët thonë se shumë njerëz kanë frikë të drejtohen spitaleve nga frika e infektimit me COVID. Ndalemi dhe flasim më gjerësisht për zhvillimet e ditës së sotme. Ndalemi më herë në seancën plenare të Kuvendit të Shqipërisë, e cila ishte planifikuar për votimin në raundin e parë të zgjedhjes së presidentit të ri të Republikës. Një seancë e dështuar kjo ditës së sotme, sepse nuk pati asnjë kandidaturë. Kryeministri Edi Rama ka pranuar pas seancës se majoranca nuk e ka ende një emër kandidati, por ka thënë se do të presin edhe raundin e 2 dhe të 3 dhe më pas në raundin e 4 do të votohet me shumicë të thjeshtë. Nga ana tjetër, opozita e ka cilësuar një farsë të majorancës atë që ndodhi sot. U deshën vetëm 5 minuta që parlamenti të ezauronte raundin e parë për zgjedhjen e pasuesit të Ilir Metës në presidencë. Bazuar në raportin e Komisionit Ligjeve, raundi i parë konsiderohet e ezauruar. Mesazhet për negociatat e thirrje për një proces samokonsensual në vijim u dhanë në oborin e parlamentit. Kryeministri Edi Rama tha se Partia Socialiste ende nuk e ka një kandidat për president, duke lënë kohë opozitës të bëjë propozimet e saj. Po, Partia Socialiste e ka një emër për kreun e ri të shtetit deri më tani? Jo. Ne do presim me durim deri në fund, në rast se do ketë ndonjë dëshirë nga para tjetër që me sa duket nuk ka. Sigurisht që ne nuk do mbetemi pa ezauruar atë mandat shumë të qartë që ne e kushtetuta. Në këto negociata, Rama tha se Partia Socialiste nuk ka kushte. Ma mund të arshikoj Partia Socialiste kriterin që presidentit mos jetë aktiv në politikë? Ne s'kemi kushtuar së këndës, ne thjesht kemi thënë që kandidati për president nuk do tjetë nga grupin parlamentar. Kaq, nuk kemi vënë kushte tjera, dhe aq më pak të kushtojmë të tjerët, po sigurisht që ku hedh syt nga lëndinat e tjera të parlamentit, aty pastaj është vështirë të identifikosh një president mundshëm. Por kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Engele Dali Beaj, ende pret përgjigje nga Taulan Balla për dokumentin e tij me kriteret që duhet të plotësojë kreu i shtetit. Kemi që në pritje të qëndrimit, majoranca do duhet të mbante ndaj propozimit tonë. Propozimin është fare i thjeshtë. Propozim, si pas të cilit, të zgjidhet në tre raundet e para, ku do duhet një pak se 84 vota, ku propozimi tjetë i yni, për gjithë arsyet që kemi thënë, për që janë një proces jo farsë, një proces që nuk i hedhë ki sy shqiptarve. Lëvizja Socialiste për Integrim nuk po merë pjesë në këtë proces, dhe nën kryetari i saj Petrit Vasili tha se raundi i sotëm thakton farsën e këtij procesi. Kjo farsë është as më shumë dhe as më pak, atë fund që unë kam pas mundësi t'ua komunikoj të gjithëve, Edi Rama nuk ka proces,
Drama nuk ka bashkëpunim politik. Nesër pritet të mblidhet konferenca e kryetarëve për të caktuar datën e raundit të dytë të zgjedhjes së presidentit. Në rast se do të ketë një kandidat, ai do të duhet të marrë 84 vota pro për të shkuar në zyrën e kreut të shtetit. Për të folur pikërisht për këtë seancë të djegur parlamentare ditën e sotme, kam në lidhje të drejtë për drejtë zotin Fatmir Mediu, kreun e Partisë Republikane. Mirëmbrëma. Duke Faleminderit zoti Mediu, faleminderit që jeni në lidhje të drejtë për drejtë. Më rregulloni audio ndërkohë të zotit Mediu? Po, zoti Mediu, më dëgjoni? Ju dëgjoj shumë mirë, më dëgjoni? Po, tani ju dëgjoj shumë mirë. Edhe unë zoti Mediu, çfarë ishte për ju seanca e sotme? Unë nuk mund ta ndjek dot seancën sepse isha në një aktivitet kuçi zoti Pompeo me rezistencën iraniane, por padyshim që seanca e sotme do të ishte një seancë e shkurtër krejt formale, e cila do të konsumonte raundin e parë pa pasur kandidat, dhe nuk prisje në një zhvillim ndryshe nga e që ndodhi. E kuptoj, pse dështoj si pas jush, pse u dojsh kjo seancë, përveç arsyes zyrtare që nuk ka kandidat, po pse nuk pati kandidat, çfarë pengon të mazhorancën për shumëll të prezenton të një kandidatit në sotme, apo qoftë të opoziton të prezenton të një kandidatit në sotme? Po se po flasim sa e madhe duhet jetë këmbana, ku duhet të rikëmbana, sa e gjatë duhet jetë litari, kush duhet të treqë litarin, por nuk kemi akoma këmbanën, edhe do në kartë të koha që do bëhet inaugurimi pa këmbanën dhe pa dëshim që prandaj ka dështuar. Unë do të në interesin tim se që bënë mazhoranca është pjesa e dytë, ajo që është e rëndësishme se që a bënë opozita me vetën e vetë. Do në ky lloj diskutimi pa fund, pa gjetur një gjuhë përbashkët, që në fillim, duke mos pasur një përfaqësi të përbashkët negociuese, për të vazhduar më tej, pastaj për të mos diskutuar për një emër konkret të opozitës, është në dëmin e opozitës dhe ta çojë procesin atje ku do Edi Rama, të ndjek tre raundet ku kërkohet konsensus dhe për të arritur për të votuar kandidatin që do Edi Rama, duke thënë që nuk u propozua nga ana e opozitës, edhe nga ana e mazhorancës, ne donim që të bënim konsensus, por tani jemi detyruar për të shmangur krizën parlamentare apo krizën qeveritare që të votojmë një kandidat që si pas bindjes së Edi Ramës apo të mazhoranës socialiste është kandidati që përfaqëson atë interes që ka kushtetuta. Dhe unë nuk e kuptoj sjelljen e opozitës, që t'jem fare sinqert dhe kolegëve të mi, për një arsye fare të thjesht, shpresim ne që Edi Rama do thotë amani hajdeni këto tre raunde, sepse dy raunde tjera unë nuk do i bëj se do shkoj në zgjedhje parlamentare, do prish qeverinë sepse kështu mendoni ju. Do mendoj që jetojmë në një botë reale ku e dim se ku janë interesat dhe padyshim se ku janë raportet. Çështja është që ne duhet marrim që ndrin prerë të qartë raport me opinionin publik, edhe në raport me kushtetutën për të ofruar një kandidat me vlera apo më shumë se një kandidat, të cilët duhet patjetër të jenë një autoritet moral, të përfaqësojnë unitetin e popullit dhe këtë pjesë të procedurës parlamentare, e cila është përcaktuar qartësisht për të pasur konsensus ndërmjet pozitës dhe opozitës, ta shfrytëzojmë maksimalisht. Dhe mënyra e vetme për ta shfrytëzuar maksimalisht është mos diskutojmë pafund për gjëra të cilat kanë të bëjnë rreth mënyrës se si duhet jetë kandidati, por vrasim mendjen se kush është kandidati. Dhe kandidati që duhet përcjellim duhet përmbajtë të gjitha karakteristikat e njeriu i cili duhet jetë president Republike. E kuptoj, por ndërkohë te kriteret të shkapur më shumë zoti Ali Bea, i cili ka një draft, ka vënë disa kushte që mazhoranca duhet i pranojë, por që mazhoranca nuk i ka pranuar. Po ju që jeni pjesa tjetër e opozitës dhe që jeni pjesë e konferencës kryetarëve, zoti Mediu, ju pse nuk shkuat me një kandidaturë? Sepse unë mendoj që opozita duhet jetë e bashkuar dhe as kam qenë dhe as nuk bëjmë ndonjëherë pjesë e lojës e ndarjes opozitës. Opozita duhet ketë një qëndrim të njëjtë. Nuk bëjmë pjesë e asnjë loje politike jashtë marrëdhënies opozitës. Do të thonë, i vetmi rast i qëndrimit tim ka të bëjë nëse do të jetë një figurë e cila kanë bindjen time ka qenë pjesë e aktivitetit opozitar politik me një qëndrim sa të përcaktuar profesional dhe ka shërbyer interesave të vendit. Atëherë kjo do të bëndit merja një qëndrim personal. Qëndrim politik, mendoj që opozita duhet jetë e bashkuar në një kandidatur të vetme, apo dy kandidatura, brënda ose jashtë politikës, dhe besoj që ka të gjitha mundësit opozita që të përcjellë një kandidatur të përbashkët, qoftë politike, qoftë edhe jashtë politikës, që i plotëson edhe kriteret që kërkon zoti Ali Bej, që i plotëson edhe dëshirat e gjitha palve për që një president mbi palët, dhe t'i shërbej interesave të vendit. Pra, ju po thoni që një emër që në vetvete i plotëson kriteret, hedh poshtë atë pjesën e drafteve për t'u aprovuar kriteret nga ana e mazhorancës, apo jo, emrin vetvete? Shkoj, Juli, unë bë 30 vjetë që jam politike, jam marrë me këto procese, por di një gjënë që fëse ne humbasim në përreshta duke diskutuar parime, diskutime pa funde, tjere tjere, paritur të thelbi që është propozimi i një kandidati si një autoritet
i cili ndihmon vendin në këto procese të rëndësishme, qëndron mbi palët politike, do të thonë padyshim respekton kushtetutën dhe autoritetin që jep kushtetuta, të gjitha të tjerat janë të pavlefshme. E kuptoj. Prandaj është shumë e rëndësishme që opozita të gjejë një marrëdhënie me veten. Dhe është e thjeshtë, do marrim apo nuk do marrim pjesë në proces? Në qoftë se nuk do marrim pjesë në proces, nuk kemi pse të shkojmë në parlament. Sepse po justifikojmë atë që do ndodhi në raundin e 4 dhe 5. Në qoftë se kemi bindje që Edi Rama nuk ka majorancë legjitime, atëherë duhet kërkojmë që të krijohet një krizë parlamentare e të shkojmë zgjedhje parlamentare. Nuk mund të bëjmë lodra fjalë. Do bëjmë ne, do ta shesim, do japim legitimitetin e majorancës Edi Ramës duke ofruar mundësinë për të marrë presidentin. Na jep në një zgjidhje politike kjo, do në interes të popullit opozitar apo interesat e shqiptarëve, rregullon kjo çështjen e zgjedhjeve as pak. Pra është një diskutim që ne bëjmë pafund me veten tonë për të mbushur mendjen Edi Ramës që ne jemi më të mirë. Ne kemi raport me qytetarët se kemi me Edi Ramën. Dhe raporti me qytetarët përcaktohet kur kemi një kandidat të dakordsuar nga deputetët e opozitës, sepse kushtetuta paracakton të gjithë deputetët, grupet parlamentare, partitë politike për të kyçur në një proces kushtetues, i cili është bërë i tillë në vitin 2008 me tre raunde ku kërkohet konsensus dhe pastaj me dy raunde ku nuk ka nevojë për konsensus, për një arsye të thjeshtë, sepse konsensi do mosdoshmëri kushtetuese, kurse dy raunde të tjera janë në rastet se provokohet pa të drejtë një krizë parlamentare ose qeverisë. Ky ka qenë koncepti asaj kohe. E kuptoj. Ndërkohë, zoti Mediu, përgjatë kësaj periudhe kohore keni diskutuar me zotin Ali Beaj, me zonjën Doda, dhe a keni lënë ndoshta për ditët në vazhdim takime për të konsultuar për mënyrën se si do veproni? Dhe po ashtu më thoni dhe nga ana tjetër me Bylykbashin dhe Boçin, keni patur diskutime? Si janë dy palë tani? Me përjashtim të zonjës Doda, kam pirë kafe me gjithë, sepse kam kolegi, kam miq, kam respekt. Po jemi ulur, kemi pirë kafe, te kafet e parlamentit, po të kisha qenë sot do kishim pirë prap kafe me gjithë. Çështja është që marrëdhënia opozitare nuk mund të jetë kafe. Duhet jetë marrëdhënie institucionale. Për negociata po flasim, jo për kafe. Po pikrisht pra për këtë po them, kemi negociuar duke pirë kafe, kemi diskutuar duke pirë kafe. Dhe kjo tregon një mungesë serioziteti në angazhimin ton raport me çështjen. Zoti Ali Be ka nisur një letër Taulan Ballës, Fatmir Mediut, Shpëtimi Drita, Mesila Dodës, pra grupeve parlamentare, duke na ndarë në një lloj raporti të njëjtë, do të thënë opozitën e marrëdhënies opozitare që kemi dalë nga njëta qasje elektorale me atë që është majoranca. Logjika është e thjeshtë, do të thënë me ne flitet ndryshe, në atë që duhet ndërtojmë së bashku, kurse me majorancën flitet dhe me kritere, dhe me negociata, dhe me një gjykim të përbashkët, dhe me një emër të përbashkët. Pra kjo është sjellja që do të thënë ka ndodhur më parpara, unë nuk di, po zhvillojmë një histori të re, do të thënë nuk e kuptoj këtë taktikë negociatore, kështu që po përpiqemi të bëm më të mirën, por duhet ta presim këtë që na japi Edi Rama si një lloj atributi opozitar që e kemi me domosdo. E kuptoj, e qartë. Ndërkohë, zoti Mediu, ekziston një pikpyetje shumë e madhe nëse e gjitha kjo është strategji, që majoranca të gjejë atë justifikimin që unë u ofrova, procedurat i nisëm, ata nuk sollën asnjë propozim, nuk kanë dakord mes vetes, ja ku jemi do ta zgjedhim në raundin e 4. Rama e bëri qartë sot. Do i prezeri raundin e 3, 4-tin do ta zgjedhim vet. Mund të ekzistojë, mund të ketë element brenda opozitës, mund të ngrem këto tezane? Se akuzat nuk pushojnë. Po kjo ka ndodhur, ju lidhem përpara. Ka ndodhur në vitin 2012, apo jo? Po. Pra të bëjmë të qartë, njëherë për gjithmonë. A do i shërbejmë kësaj strategjie që konsiderojmë të mirëqen të majorancës dhe të Edi Ramës, apo do të ndërtojmë një strategji tonën? Për fatin e keq, nuk kemi strategji të opozitës në qasjen raport me këtë problem. Njëherë thoshim s'do hyjmë, njëherë do hyjmë negociata. Tani themi do hyjmë, por secili ka një lloj protagonizmi të vetin. Edhe ato që ka parashtruar zoti Ali Beaj dhe mendimet që kemi hedhur ne si Aleancë për Dyshim, apo mendimet e PD-us, mendimet e LSI-s, mendimet e Partisë Demokratike etj., duhet shoshitë në një diskutim më të gjerë të masës deputetëve për të përcaktuar një qendrim të përbashkët. Unë nuk mendoj ka sens që ne të kërkojmë konsensus majorancës kur nuk kemi arritur një konsensus me veten tonë. Në gjykim e parë dhe në veprim e dyta. E kuptoj. Ndërkohë që nesër do të jetë konferenca e kryetarëve ku do të merret vendimi edhe për datën e radhës, por zoti Mediu më thoni do përpiqeni meqense ishi pari që kërkuat që të ketë një emër konsensual brenda opozitës dhe pastaj t'ia paraqisni majorancës. Do të insistoni të kërkoni takime me aleatët tuaj, sidomos ata të Partisë Demokratike, qofshin këto dhe të dyja palët brenda PD-s.
Juli, në 30 vjet politik s'kam pasur asnjëherë kompleks kë kam për ball apo kë kam në krah. Ata që kam në krah i kam konsideruar gjithmonë partner dhe koleg, dhe edhe po ta kem pas gabim, kam folur atë që gjykoj në emrin tim të Partisë Republikanëve apo të kolegëve të Aleancës për Ndryshim në këtë rast. Çdo mendim që kam shprehur ka qenë i konsultuar, do në pjesën më të madhe me pjesën tjetër të grupit parlamentar Aleanca për Ndryshim. Ajo që është e rëndësishme është që ne duhet të flasim, të marrim një qëndrim. Do të mos fshihemi mbas gishtit, apo të bëjmë batuta. Ju vetë batuta keni një emër? Batuta dhe shërbejmë sot vetë majorancë. Unë nuk kam në një emër konkret, por them që si në jetën politike të vendit, e djatha ka prodhuar vendime cila kanë qenë të interesit jo të Shqipërisë, por të interesit kombëtar. Dhe këto nuk kanë ndodhur do të në mënyrë trasishme. Kanë qenë njerëz që kanë kontribuar. Jeta publike sot, jashtë politikës, ka emra dhe zëra të fuqishëm të cilët marrin qendrime që kanë ndikim në opinionin publik, janë këtu në një lloj autoriteti moral dhe jashtë politike. Pra, të gjitha këto mund të jenë mundësi për të arritur në një përzgjedhje. Qofse ne mendojmë që ore vetëm ne brenda vetes tonë dim se çfarë është e mira dhe e keqja, kemi shumë gabim. Ne duhet dim të analizojmë mirë se ç'të mirë mund të sjellim në këtë proces interesave të Shqipërisë dhe një proces i kushtetues, se çdo të bëj Edi Rama dhe majoranca pas një veprimi të drejtë, të qartë, kombëtar, kushtetues të opozitës, kjo është çështje e tij, nuk është më çështja jonë. E kuptoj. Edhe në rastin e raundin e 2 dhe 3 do të vijohet po një lloj zoti me diu, është e udhës që opozita të shkojë të marrë pjesë në këto seanca? Se kjo duket tamam fasadë pastaj. Qofse opozita do ta bëjë kështu, do bëhet edhe gjithoni ju. S'ka logjikë dhe nuk ka sens. Opozita duhet patjetër që shikojë mundësinë që të shkojë me një qëndrim të qartë, nuk mundet që opozita të shkojë për të bërë korumin e radhës për votimin e radhës. Faleminderit zoti Mediu, kënaqësi që kisha këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit. Faleminderit isha me zotin Fatmir Mediu, kreun e Partisë Republikane. Folë për seancën e djegur të zgjedhjes së presidentit ditën e sot me pikpyetjet janë shumë të mëdha. Çfarë do të ndosë më tej? Janë edhe dy seanca të tjera që legjitimojnë një president konsensual. Në rast se do të kemi një votim me 84 vota, ama në raundin e 4-të majoranca ka gjithë të drejtën ta votojë vetë me 71 vota, të cilat i ka. Ndalim dhe shojmë zhvillimet të tjera. Mike Pompeo, ish sekretari Amerikan i shtetit, ka qenë ditën e sotme në Tiranë, vazhdon në fakt me aktivitete ende në kuadër të 100 vjetorit të vendosjes marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pompeo ka qenë kritik me qeverinë shqiptare sa i takon korrupsionit. Duhet këtë vullnet sa për të mposhtur këtë fenomen që mbizotron në Shqipëri, por edhe në vendet të tjera të Ballkanit perëndimor. Ndërkohë që Mike Pompeo, ish sekretari Amerikan i shtetit, duke nënkuptuar kritikat e Sali Berishës, duke se ka marrë në mbrojtje se ambasadoren amerikane në vendin ton, Yuri Kim, duke bërë të qartë se ajo është e zgjedhur nga administrata republikane. Nga ana tjetër, në këtë konferencë ditën e sotme ka folur Enkeleda Libeaj, i cili ka qenë tet i ashpër me ish kryeministrin Sali Berisha, të cilin e ka cilësuar si një mbetje të komunizmit. Ish sekretari Amerikan i shtetit Mike Pompeo ishte në Tiranë për të marrë titullin honoris causa nga Universiteti i Tiranës. Por mesazhet politike që dha ishin të forta. Në një sallë ku socialistët dhe demokratët u bën bashk, binte në sy se ftesat mungonin për përfaqësuesit e Komisionit të Rithemelimit dhe ish kryeministrin Berisha. Diplomati Amerikan Yuri Kim ishte para që kujtoi prioritetin e Shteteve të Bashkuara për politikën shqiptare. Së bashku jemi duke punuar për të nderuar demokracinë dhe për të luftuar korrupsionin. Po punojmë çdo ditë për të mbështetur hyrjen e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Për të qartësuar akuzat mbi qëndrimet e forta të mbajtura nga Yuri Kim, kryesisht ndaj ish-kryeministrit Berisha, ish-sekretari amerikan Pompeo qartësoi mbështetjen e SBA për diplomatin e tyre në Tiranë. Pavarësisht se ambasadorja jon punon tani për presidentin Biden, ajo është e mbruar nga presidenti Trump dhe përkushtimi vijon njësoj. Pompeo ishte i qartë dhe i prerë në kërkesën e tij për politikën shqiptare. Duhet vullnet i mirë nga secili spektër politik për të mbrojtur demokracinë, për të shkullur korrupsionin dhe për të mbrojtur lirinë e popujve tënë. Për të treguar distancim të plot nga Berisha, i akuzuar nga SBA për korrupsion, Enkeleda Libeaj tha se të tillë persona rrezikojnë marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mbetjet e mentalitetit komunist, kushtetarët e korruptuar, ata që kanë vënë interesin e tyre mbi atë shqiptar, kanë qenë dhe mbeten kërcënimi më i madh ndaj partneritetit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka sot ende njerëz tillë. Ka njerëz që kanë humbur busullën e që duan t'i tregojnë rrugën Amerikës.
Da nu mu rrugën o por, dhe duan t'ja humbasin rrugën edhe Shqipërisë. Nuk do të dalin. Nuk do të dalin sepse kanë kundër shumicën dërmuese shqiptarve dhe këtë histori 100 vjeçare. Edhe Jurita Tabaku dha një mesazh për të ardhmen e marrëdhënieve mes Shteteve të Bashkuara dhe Partisë Demokratike. Dua të kem përshëndetjet më të mira për çdo, qoftë në opozitë, qoftë majorancë, për një udhtim të ri i cili do të ketë ndoshta më shumë partneritet strategjik, më i fortë, më frytëdhënës në vijim. Dhe shpresojmë dhe me Partinë Demokratike. Vizita e ish-sekretarit amerikan të Shtetit vjen në një kohë që festohet edhe 100 vjetori i marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një gazet austriake pretendon se presidenti shqiptar Ilir Meta ka paguar $700,000 për të lobuar përmes një kompanie offshore për të qenë pjesë e ceremonisë inaugurimit të presidentit amerikan Donald Trump vite më parë. Nga presidenca shqiptare ka ardhur me një reagim përgënjeshtrues dhe paralajmërimi se do të ketë një padi për këtë gazet. Një gazetë austriake ka ngritur pretendime se presidenti Ilir Meta ka paguar €700,000 përmes një kompanie offshore për të marrë pjesë në ceremoninë e marrjes së presidencës amerikane nga Donald Trump në vitin 2017. Gjatë kësaj ceremonie, presidenti Ilir Meta është fotografuar me zëvendës kryetarin e LSI-së, Petrit Vasili. Gazeta Kronen Zeitung shkruan se Meta, shumën për lobimin në SBA, ka kryer përmes një kompanie qipriote Guask, nga një avokat i afërt me presidentin. Për të pasur një fotografi gjatë ceremonisë inaugurimit, më 20 janar të 2017. Këto pretendime janë hedhur poshtë nga presidenca, përmes një reagimi zëdhënës i kreut të shtetit Edi Blushi, thot se akuzat janë shpifje dhe është duku përgatitur padi në gjykatat austriake. Këto shpifje mirisht të fabrikuara dhe të hedhura në tregun mediatik edhe kohë më parë kanë marrë përgjigjen shumë të qartë dhe në mënyrë asgjësuese që në prill të vitit 2018. Edhe kjo përpjekje e radhës e rifabrikuar në mënyrë qesharake dhe vulgare do të marrë përgjigje përpara drejtësisë austriake. Padia do të bëhet me akuzat e përhapjes së të dhënave të pavërteta, shpifje dhe cënim të imazhit publik. Olcian Çela, prokurori i përgjithshëm, ka publikuar raportin për vitin 2021 përpara Këshillit të Lartë të Prokurorisë ditën e sotme, ka cilësuar vitin 2021 si një vit të vështirë për prokurorinë shqiptare, për shkak të pandemisë, por edhe vakancave të krijuara në gjyqësor dhe në prokurori për shkak të vettingut, ndërkohë që Çela ka folur edhe për disa ndryshime në ligj sa i takon rolit të gjyqtarit në seancat paraprake dhe në kompetencat e tij. Ne kemi përgatitur disa propozime, cilët kanë të bëjnë me rritjen e kohezionit brenda institucionit prokurorisë, raportin e prokurorit përgjithshëm me prokuritë e rrethëve gjyqësore dhe prokuritë apelit. Konstatova që roli i gjyqtarit në seancë paraprake është i rëndësishëm, pa diskutim, por për masa dimensionet që ligji ka vënë gjyqtarit në seancë paraprake, mendoj që ka nevojë për një rishikim. Ka nevojë për rishikim pasi gjyqtari i seancës paraprake në fund fundit nuk është përgjegjës për hetimin siç është prokurori. Ai është një kontroll usi hetimit. Roli që është dhënë tashmë gjyqtarit i seancës paraprake, mënyrën se si e ka parashikuar ligji, e bën atë në një kontrollues të hetimit dhe drejtues të hetimit. Qeveria shqiptare do të fillojë të kontrollojë jetesën e qytetarëve me qëllim goditjen e informalitetit. Kryeministri Edi Rama ka folur për mundësinë e publikimit çdo vit të pagave bazë për profesione të ndryshme që vlen po për këtë qëllim sa ai, ndërkohë që janë prezantuar edhe disa ndryshime në ligj lidhen me dyfishimin e gjobave për bizneset kur ata kapen me shkelje. Qeveria do të nisë shpejti një monitorim të mënyrës së jetesës së shqiptarëve dhe të ardhurave që ata marrin gjatë prezantimit të punës nga njësi anti-informalitet. Kryeministri Edi Rama deklaroi se do të mbyllet çdo hapësirë për abuzim fiskal, duke kontrolluar të ardhurat e shqiptarëve dhe pasuritë që ata zotërojnë. Lidhur me mbylljen e asaj hapësire ku luhet nga individët për të shfaqur si subjekte fizike, ku diun se çfarë, por për tej kësaj ne do të ecim me kontrole që do të synojnë gjetjen e boshllëqeve midis deklarimit të ardhura dhe stilit jetes. Nuk mund deklarosh të ardhura X dhe të kesh shpia dhe vetura
që nuk bëhen kurrë me ato të ardhurat. Pas rrjedhjes së të dhënave për pagat e shqiptarve, kreu i qeverisë deklaroi se tashmë do të publikohen të ardhurat në bazë të profesionit. Kjo sipas kryeministrit do të shërbejë për vetë rregullim të tregut. Ideja që pagat mund bëhen publike çdo vit, një herë në vit, është një ide që natyrisht nuk mendoj se ne duhet ta aplikojmë me të thënë me të bërë, po për cilën ja vlen të konsultohet opinioni publik. Ministria Financave paralajmëroi ndryshim të ligjit të procedurave tatimore, si dhe dy fishim të penaliteteve për bizneset që do të kapen me shkelje. Për gjitha shkeljet administrative, apo ato shkelje që përbëjnë evazion tatimor, do të ketë, nëse më parë kishte një rivlerësim apo një gjob të barabart me 100% të totalit të rivlerësimit, tashmë do të shkojmë në 200%. Nga ana tjetër, do të dyfishojmë mos deklarimin e punonjësve dhe fshehjen e pagës për gjithë bizneset e mëdha. 5 muaj pas ngritjes së njësisë anti-informalitet, ZVN-s ministri Aviero përmendi disa nga problematikat më të mëdha që janë hasur. 51% e punojësve të cilët janë kontrolluar prezantojnë të tilla problematika në kontratat e punës. Kemi problematika të cilat lidhen me mosdhënien e shtesave mbi pagë për punën e kryer përtej kohës normale, ku janë 374 punëmarrës apo 42% e punëmarrësve të cilët janë të punësuar pranë subjekteve që janë kontrolluar prezantojnë të tilla problematika apo mosdhënie të shtesave mbi pagë për punën e kryer. Njësia speciale anti-informalitet për të ardhurat nga punësimi dhe shërbimet është ngritur në janar të 2022-shit dhe është e fokusuar në deklarimin e pagave nga punëdhënësit. Projekti gazifikimit të Shqipërisë për të shkëputur varësinë e rajonit nga gazi rus ka tërhequr vëmendjen e disa kompanive të rëndësishme, është nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi ditën e sotme mes Alp Gazit Shqiptar, mes kompanisë bulgare Overgaz, si dhe kompanisë amerikane Linden Energy. Ministra Balluku tha se është një projekt i cili mund të shërbejë 17 milion qytetarëve. Projekti gazifikimit në Vlorë ka ngjallur interes edhe në disa kompani të tjera të mëdha që operojnë në këtë sektor. Në praninë e kryeministrit dhe ish-sekretarit amerikan Mike Pompeo, në Tiranë u nënshkrua një memorandum bashkëpunimi mes kompanisë publike Alba Gaz, kompanisë bullgare Overgaz, si dhe kompanisë amerikane Linden Energy. Ministrja Balluku tha se tashmë po merre rëndësi të veçantë projekti termocentralit të Vlorës, si dhe pjesa gazifikuese e portit lundrues. Nuk e fshehim faktin që të gjitha zhvillimet gjeopolitike e kanë vënë Shqipërinë në një pozicion më të fortë, për shkak edhe të gjeografisë që ai ka, por mbi të gjitha, për shkak të aderimit që ne bëjmë në NATO, si antar i NATO-s. Ai tregu vogël që ne na bënte shumë skeptik në fillim, duke u zgjeruar me iniciativën e Ballkanit të hapur. Tashmë shikohet si një treg për 17 milion qytetarësh, të cilët mund t'i drejtohen shërbimeve që janë të lidhura me gazin në një mënyrë të drejtë për drejtë. Drejtori i kompanisë amerikane Linden Energy theksoi se ky projekt do të shkëputë rajonin nga varësia e gazit të rus. Ky projekt është i rëndësishëm sepse do të ndihmojë Shqipërinë që të bëhet një hub energetik, jo vetëm me shërbime në Bulgari, por në të gjithë rajonin. I gjithë rajonin mund të përfitoj nga aftësia e Shqipërisë për të qenë pikë tranziti për gjithë rajonin. Vënia në funksion e termocentralit të Vlorës ka shumë rëndësi geopolitike për gazifikimin e Shqipërisë dhe vendeve të rajonit dhe parashikohet që të vijë në funksion përmes furnizimit me gaz LNG nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Flasim për ngjarjen e rënd të ndodhur në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, aty ku ashensori shërzuar, teksa brenda në të në barel ndodhe një moshuar e sëmur bashkë me infermierin që po e ndihmonte. E moshuar është në gjendje të rëndë. Ky është ashensori në urgjencën e sëmundjeve të brendshme në QSO, të që mbrëmjen e djeshme, si pasuje një defekti u rrëzua.
dhe për pasoj u lënduan rënd dy persona. Ngjarja ndodhi rreth orës 23:20 minuta, teksa pacientja Vezirit Cufe 80 vjeçe po transportohej nga kati 0 në minus 1 për kryerjen e ekzaminimeve radiologjike. E moshuara shoqërohej nga një infermier dhe barrelambajtësi Klevis Dauti. U desh ndërhyrje e zjarr fikses që të bënte nxjerrjen e tyre prej andej. Siç mund të shihet edhe në foto, barela ku e moshuara po transportohej për ekzaminim ka mbetur mes katit 0 dhe minus 1. Pacientja mori dëmtime në kokë dhe ndodhet në gjendje të rëndë, ndërsa barelisti ka klisje në të dyja këmbët. Zyrtarisht qendra spitalore universitare deklaroi në një reagim për mediat se pacientes 80 vjeçare ju bën ekzaminimet për sëmundjen dhe pas kryerjes së skanerit me kontrast rezultoi me tromboemboli pulmonare. Paraprakisht grupi hetimor dyshon se shkaki i rënjes së ascensorit është bërë ndonjë shkëputje njerëz prej kavove ose ndonjë defekt në sistemin elektronik. Mbrëmjen e djeshme efektiv të komisariatit nr. 4 morën në pyetje disa nga mjekët dhe infermierët e turnit. Ata kanë pohuar se ascensori kishte pasur probleme edhe më herët, duke ngecur me skateve dhe duke dalë jashtë funksionit. Mes ditën e sotme në komisariat u shoqëruan për të marrë në pyetje tekniku i ascensorit Ermal Braja 45 vjeç, që është edhe përgjegjës për mirëmbajtjen e tij, si dhe administratori i kompanisë që është kontraktuar për mirëmbajtjen, Ardian Sulollari, 52 vjeç. Ata i than efektiveve se i kishin kryer kontrole teknike të ascensorit, por në përfundim policia i procedoi në gjendje të lirë për veprën penale, shkelje e rregullave të mbrojtjes në punë. Kompania private që QSUT ka kontraktuar për mirëmbajtjen e ascensorëve është Sulollari Klima, e cila disa muaj më parë kishte marrë tenderin me vlerë 24 milion lekë me TVSH për të kryer këtë shërbim. Data e lidhjes së kontratës është me afat 24 muaj. Dy punonjës të bypassit të Vlorës kanë humbur jetën pasi mjeti i cili bënte transportin e zhavorit ka dalë nga rruga dhe është përmbysur. Një aksident i rëndë është regjistruar paraditën e sotme në aksin Orikum Kanin në bypassin e Vlorës. Një kamion është rrëzuar në rrugë ku pasoi kanë humbur jetën drejtuesi i automjetit, por dhe pasagjeri që ndodheshin brenda në kamion. Viktimat janë drejtuesi i kamionit 32 vjeçari Armand Beu nga Kavaja dhe 28 vjeçari Klajdi Kaja nga Lushnja. Mësohet se ata kishin ngarkuar kamionin me zhavor dhe po zbrisnin nga Kanina për në Orikum. Armand Beu dyshohet se po ecte me shpejtësi dhe mjeti mund të ketë pësuar një defekt. Burime nga grupi hetimor than për ABC se 32 vjeçari në përpjekje për të mos rënë umner është kthyer në mes të rrugës dhe është përplasur me pjesën anësore të shkëmbit. Kjo ka sill dalje nga kamioni të dy personave që ndruan jetë në vend. Trupi drejtuesit të automjetit u nxor nga masivi i dherave disa minuta pas aksidentit, ndërsa i 28 vjeçarit Klajdi Kaja u nxor me ndihmën e një ekskavatori rreth 2 orë më pas. Mjeti që viktimat po punonin është i Biba SHPK, që është nën kontraktor në ndërtimin e bypassit. Efektet negative të pandemisë për fat keq kanë ndikuar edhe në sëmundjet e tjera. Ka një numër në shtim të vdekshmërisë si pasojë zemrës apo edhe trurit. Mjekët specialistë thonë se shumë nga qytetarët që kanë patur këto sëmundje kanë frikë të shkojnë në spital nga COVID, se mos infektohen. Situata e COVID në vend është shqetësuar, por pandemia shtoi pacientët dhe humbjet e jetës dhe tek sëmundjet e tjera. Në krye qëndrojnë problemet e zemrës dhe trurit, dhe jo vetëm në Shqipëri. Është shumë shpejt për të folur, por sigurisht ka pasur efekt anësore si pasojë e koronavirusit. Pacientët nuk e aksesonin dot spitalin si më parë, dhe kur filluan të shikonin se çfarë po ndodh me këta persona, pam se vdekjet si pasojë e sëmundjeve të zemrës dhe trurit u rritën. Në konferencën ndërkombëtare të neurokirurgjisë që u mbajt në Tiranë, mjekët deklaruan se përhapja e tumoreve të trurit në vendin tonë është e ngjashme me atë në shtetet të tjera. Trashëgimia sipas neurokirurgut Ridvan Ali Mehmeti është shkaku kryesor i tyre, por nxiten dhe nga rrezatimi i elementëve toksik. Bëjmë rreth 1200 operacione në vit në shërbimin e neurokirurgjisë të drejtuar nga profesor Petrela, nga të cilat rreth 300 raste janë tumore të sistemit nervor qendror dhe atij periferik. Tendencialisht janë tumore të cilat mund të influencohen nga edhe nga ekspozimi dhe rrezatimit
apo ndaj substancave toksike. Tumoret mund shfaqen me epilepsi, pra me smundin e tokës, mund shfaqen me deficite, që do të thotë paraliza, çrregullime të pamjes, të të folurit, është në varësi të vendodhjes së tumorit, sigurisht edhe të llojit të tumorit. Sipas mjekëve, ka prej këtyre sëmundjeve që nëse e kapen herët përmes kirurgjisë mund të trajtohen plotësisht. Zoti Besnik Mustafaj më është bashkuar në këto momente në radar për bisedën e mbrëmjes. Mirëmbrëma. Mirëserdhët. Mirëmbrëma. Jemi më pak diçka më shumë se një orë në fakt nga djegja e seancës së parë, kësaj raundi të parë për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës. Një seancë që zgjati 5 minuta e 27 sekonda. Do të futur tek rekordet në fakt. Arsyetimi kryesor, mungesa e prezantimit të një kandidature. Arsyetimi i vërtet i dështimit në gjykimin tuaj? Po, arsyetimi mua më duket i vërtet, sepse pa një kandidaturë, përse do të diskutoj seanca, aq më tepër nuk mund të ketë votim në mungesë të kandidaturës tani. Pse erdhëm? I vërtet i politikisht, pra, po flas. Pse u çua deri këtu? Pse erdhëm tek një situatë e tillë, e cila ka rrezik të jetë edhe në seancën e dytë, edhe në seancën e tretë. Sepse mua më duket se ka një konceptim të gabuar dhe një paraqitje të gabuar të aktit të zgjedhjes së presidentit të Republikës. Nuk ka garë, është një lloj mirëbesimi që ja jep parlamenti një personaliteti të caktuar për të qenë kryetar shteti. Ky është procedura, sepse po të kishte garë, do të ishte krejt ndryshe. Pra, nuk shkohet tek emri pa shkuar, pa u arritur më parë një marrëveshje. Ne kemi përvojën e vitit 2002, e cila është vetmja përvojë e suksesshme, mund të thuhet. Dhe unë atë kohë kam qenë në parlament. Pra, çfarë asatëherë nuk ishte garë. Por asatëherë nuk doli një emër që në fillim dhe të thuaj se ky është, domethënë, ose disa emra të thuaj që ne opozita ka këtë, majoranca ka atë kandidat. Duhet, ajo që ka quhet negociata midis dhe që ka për qëllim kryesor kushtetuta duke caktuar 3 raunde me vot të cilësuar, është që majoranca dhe opozita duhet të diskutojnë midis tyre, të arrijnë tek një emër i cili plotëson ato kriteret të cilat duhen caktuar më parë. Pra majoranca në rolin e saj kushtetues, me drejten që ka për shkak të numrave që ka në parlament, atëherë duhet të caktoj një lloj identikiti. Nuk e cakton opozita identikitin e presidentit. Po, është, po në këtë rast Ali Bej ka prezantuar ai identikitin e presidentit. Po është një tentativë e cila meriton vëmendje, po ajo nuk u mor fare në konsiderat. Pra, për mua e ndershme dhe serioze dhe që do të tregonte se ka një përpjekje reale nga majoranca për të arritur tek një president konsensual, do të ishte caktimi identikiti. Dhe në atë rast, edhe opozita paraqet një emër, edhe majoranca paraqet një emër, ose nuk paraqet fare, por paraqet disa emra. Duhet të them shkojnë, disa emra shoshiten dhe arrihet tek emri i cili do të jetë në seancën plenare dhe në këtë mënyrë, seanca plenare ka edhe karakter solemn, sepse zgjedhja e presidentit të Republikës është edhe një akt solemn. E besoni ju teorinë ose tezën se mund të jetë gjithçka e qëllim për t'i lënë në dorë Edi Ramës ta zgjedhë ai presidentin në raundin e katërt? Unë nuk besoj se është po i quaj grupeve brenda opozitës, nuk besoj se është me qëllimin për t'ia lënë Edi Ramës. Por Edi Rama nuk po ju krijon atyre, nuk po ju krijon kushtet që ata të flasin seriozisht për presidentin. Dhe nga ana tjetër, vetë këtu ka një protagonizëm, qoftë edhe nga Ali Beja, i ka një protagonizëm jo realist, sepse para duhet që opozita është e domosdoshme të ketë një qëndrim njëherë të përbashkët vetë lidhur me kriteret, pastaj për të arritur. Pra të bënë një negociatat e brëndshme, së ndryshe dhe pastaj të arrijë në propozimin ndaj majorancës. Një punë e brëndshme. Pra, në këtë kuptim, unë besoj se të dyja palët po ecin në rrugën e gabuar për të arritur tek një president konsensual. Sa gjas ka që të ndryshoj situata në ditët në vazhdim? Po, pra që opozita të reflektoj, të dalim me një propozim përbashkët? Mundësitë procedurale ekzistojnë plotësisht.
vullneti, pastaj, a do të realizohet kjo apo jo, nuk e di, nuk e shoh këte vullnet, nuk e shoh në ratë par të majoranca, nuk e shoh sepse duhet pa tjetër e përsëris këte gjë se është domosdoshme që majoranca të luaj rolin e vetë, duke përcaktuar, kanë thënë se duam një president normal, e drejt, po si e, çfarë kuptojnë me termin normalitet, për presidentin. Pra, i kthehem asaj. E sepse bën krahasimin gjithmonë me Ilir Metën. Po nuk duhet, duhet të bëjnë një lloj identikiti të presidentit të arshëm. Të figurës së presidentit të arshëm, të ketë 3-4 cilësi. Një palë thotë jetë politikan, një palë thotë jetë politikan. Vetë kryeministri Rama thotë nuk do jetë antar i parlamentit. Po, sot tha nuk që edhe nga grupi parlamentar. Po, nuk do jetë nga grupi parlamentar i tij, tha, por sot tha edhe që përballtan në lëndina ti kshu shpreh ai e opozitës nuk shoh një figurë. Pra, në këtë kuptim thash unë që nuk do jetë nga parlamenti, por nuk përjashtohet që të jetë edhe nga parlamenti. Pra, ka një ambiguitet, një përsëritje, një humbje kohe që nuk është as në frymën e kushtetutës dhe as produktive për vendin. Çfarë pengoi majorancën të dilte ajo me një kandidaturë ditën e sotme, meqense opozita nuk paraqiti kandidatur. Po besoj se... Ishte mënyra për t'i thënë opozitës, po alëm juve hapin e parë, mënyra për të justifikuar që, ose më mënyra për të mos djegur kandidatura, ndryshme, besoj se kryeministri Rama sot e shpjegoj qartë, se ta ne tha e dim që nuk i kemi numrat, pa e dim që nuk i kanë 84 votat, nuk kanë shumicën e cilësuar, në mënyrë që të vinin, tha nuk kemi, pse paraqesim i kandidat për testuar votat që nuk i kemi. Pra në këtë kuptim, majoranca nga pikpamja aritmetike, është në rregull. Por me të njëjtën logjik, pastaj mund të thojë edhe opozita, ne nuk i kemi numrat, pse do paraqesim një kandidat në qoftë se nuk i kemi numrat. Pra, nëse reduktohet në këtë aspekt mirë filli teknik, atëherë nuk do të ketë një president konsensual. E kuptoj. Për ta mbyllur këtë çështjen e presidentit zoti Mustafaj, deli nderuar Rama dhe majoranca në fund të këtij procesi, në rast se opozita vazhdon nuk çon kandidatura, pra në raundin e 4-të majoranca voton me 71 votat e veta dhe është në rregull. Pa ma deli nderuar, nuk është opinionit sy të ndërkombëtarëve që do thotë unë ofrova gjithçka, e bëra procedurën. Nuk vështirë më duket të shtrohet problemi kështu a del nderuar opozita në qoftë nuk paraqet fillimisht po them opozita, okay. Në qoftë se nuk paraqet kandidat. Por njëkohësisht vështirë ta besoj se delë nderuar edhe majoranca me këtë taktik që po ndjek, e cila është qartazi, një mënyrë për të konsumuar në mënyrë teknike 3 raundet e para të parashikuar nga kushtetuta për të ardhur tek kandidati i vetë që do të jetë presidenti i tij. Referenca që i bëri sot kryeministri Rama vitit 2012 kur u zgjodh Bujar Nishani president, ishte për në leximin që bëjun, ishte një mënyrë për të thënë që ne do ta zgjedhim në të njëjtën mënyrë. E kuptoj. Mike Pompeo, i sekretari amerikan i shtetit, gjendet në Tiranë. Për diçka private, mori titullin doktor honoris causa, po ndërkohë është 100 vjetori i marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, padyshim që ardha e një personaliteti të tillë ngriti vëmendjen e opinionit në Shqipëri dhe të politikës në veçanti që vrapuan në atë konferencë. Zoti Mustafaj, pati një lloj pati dy momente shumë të rëndësishme përveç pjesës tjetër. Zoti Pompeo mori mbrojtje ambasadorën amerikane Yuri Kim, do duk qarta si që këtë e bëri për shkak të akuzave të zotit Berisha. Dhe po flasim për ish sekretarin amerikan të shtetit Partisë Republikane. Po, për mua nuk ishte surpriz, ne këtu e kemi diskutu disa herë pyetje nëse ambasadorja Kim përfaqëson apo jo departamentin e shtetit, dhe unë gjithnjë kam thënë, nisur nga përvoja që kam unë, qoftë si ambasador, qoftë si ministër i jashtëm, e kam thënë me garanci të plotë se ambasadorja përfaqëson departamentin e shtetit. Por demokratët kanë një afeksion ndryshëm me republikanët amerikanë. Por nuk ka asnjë rëndësi kjo. E para është emrimi është i republikanëve. Por nuk ka asnjë ish ministër, asun nuk do e shisja një ambasador të Shqipërisë sot, pavarësisht se kam 15 vjet që jam largu nga ajo post. Pra në këtë kuptim nuk mund të pritej në asnjë mënyrë që të nxirrej sekretari Pompeo në një dritë të tillë
për t'ju kundërvën ambasadorës. Të është t'i mungoj ati buri sensi shtetit. Pra në këtë kuptim është budallëk i madh të shpresohet se mund do të ndryshe dhe nga ana tjetër për mua inteligjente do t'ishte të mos prekej fare kjo temë, sepse nuk ka pse temët, se nuk ka pse Pompeo t'i drejtohet i ardhur në Shqipëri sepse është në bordin e një kompanie të gazit, ka ardhë për të nënshkruar një marveshje si antar i bordit, një praktik krejt e zakonshme në shtetë të bashkurat Amerikë, ku ishë zyrtarët e lartë janë pjesë e bordeve të kompanive të mëdha, i ardhur në këtë kuadër për miri bën Shqipërisë, sepse, si që thate edhe ju, është 100 vjetori vendosjes marrëdhënieve, do të ketë disa kremtime të kuptim plota, dhe nuk do të ishte e nevojshme që të drejtohej një pjesë të skenës politike kundër një pjesë tjetër. Dhe po ashtu nuk pati asnjë surprizë në faktin që ishte i ftuar zoti Alibe dhe zonja Tabaku nga Partia Demokratike në gjithë aktivitetet. Po unë besoj se nuk e ka bërë Pompeo dhe as stafi i tij agendën as për zgjedhjen dhe kjo përsëri mbetemi në të njohur, nuk ka asgjë të panjohur. Pjesa tjetër që bëri përshtypje ishte fjala e Enkeleda Alibeit. Nuk është hera e parë në fakt kjo gjuhë e përdorur domos në prezencë të amerikanëve, po ishte shumë e ashpër ditën e sotme, jo me emra konkret natyrisht, por shihet qartë se kujt i referoi, duke cilësuar si mbetje komuniste sa Liberation. Kjo tendenca për para të huajve, këtu ishte... Ali Beaj është një deputet pa parti, në kuptimin që aje ka hum partinë demokratike, ka hum bazën e partisë demokratike, nuk ka më as strukturat e partisë demokratike, dhe tani aje përpiqet të mos hum një mbështetje që i ka ardhë deri tani, kryesisht nga ambasada amerikane, sepse nuk ka pas mbështetje të hapur nga ambasadat në një vendi europian të rëndësishëm. Pra në këtë kuptim, sjellja e tij është zeli i tepruar. Unë nuk e kuptoj se ku do të dalë politikisht, sepse nëse një deputet humbet zgjedhësit e tij, humbet strukturat e partisë që kandiduar, do të thotë që e sheh cakun e përfundimit të karrierës tij politike në përfundim të mandatit. Pra unë nuk e di çfarë prognozash bën për karrierën e tij politike, por për mua edhe kjo ishte e tepruar nga ana e tij. E kuptoj. Këto tentativat duhet i kthehem edhe pak këtij momentit. Pra, gjuha e përdorur përballë amerikanëve. Prandaj e cilësova të tillë se ka patur disa raste të tilla. Çështja është pas kaq kohë që kanë kaluar, pas këtyre ujrave që kanë rrjedhur, situatës krijuar në Partinë Demokratike. Dhe sa mund të mbajë kjo karta anti-amerikane për Berishën ose non grata për Berishën? Unë non grata do jetë aty. Unë nuk besoj se jo klasë kartë përdorimi politik. Unë besoj se nga pikpamja e përdorimit në kontekstin e brendshëm të shoqërisë shqiptare, por edhe të politikë shqiptare, ajo është e konsumuar. Nuk sjell më efekte të reja. Nuk sjell më lëvizje as të elektoratit dhe as të mbështetësve në strukturat politike të Partisë Demokratike, nuk sjell zgjerim, si më thënë, të mbështetjes anti-Berish brenda strukturave dhe as bazës Partisë Demokratike. Po ta shohësh vetë ambasadori Akim nuk e përdor më, ose e përdor shumë rrallë. Tani ne po shohim që në vijën e parë të përdorimit të këtij argumenti është kryeministri, nuk është më as ambasada amerikane dhe as korentet e brendshme të Partisë Demokratike. Shumë është Ali Beaj, edhe Rama nuk e përmend. Rama edhe sot e përmendi, edhe vazhdimisht e përmend, e kjo është drejtu Spakut ku i kërkon që të hetoj. Pra në këtë kuptim ka një zhvendosje të argumentit nga një palë tek tjetra, por unë nuk besoj se kjo ka ndikim të madh më tek demokratët. Do shohim sa ndikim në zgjedhjet e radhës do të shifet, sa ndikim do ketë tek elektorati gri. Ndërko, Sali Berisha ka dalë në teren, sërish, në faktu bënë muaj që thuaj se nuk i shkëputa terenit, tani për të bërë fushat për veten e ti për kreun e Partisë Demokratike, po bënë nga disa takime në dit, pak e abitshme kjo për ne, që jemi në mosh më të re dhe kërëshojmë në atë mosh që vazhdo në bënë takime dhe u fletë të gjithve.
Si shtë nevojshme këto takimet e fundit, zotin Mustafaj, kur çështja e Berishës kryetar të Partisë Demokratike, duket si çështje e mbyllur. Po, dhe, mund të pendohet se është e mbyllur duke par popularitetin e ti brënda antarësisë Partisë Demokratike, por a i mendon se platforma e ti nuk është e përfunduar, unë këshu e shoh këtë gjë, a i nuk do një zgjedhje formale, do një zgjedhje pas paraqitjes argumentave pse e kërkon këtë post, dhe unë besoj se ka një efekt të mirë në raportin e Partisë Demokratike me zgjedhësit në përgjësi, sepse është një rast kur Berisha, si kryetar i arshëm i Partisë Demokratike, zgjeron në mënyrë sistematike platformën mbi cilën do mbështetet aktiviteti i Partisë Demokratike në mandatin e arshëm. Ipse në lezi për balë Berishës, çfarë është për ju? Unë kam patur në studio, a i tha, jo, gara ime është sinqert, pavarësisht në kushte jo të barabarta, unë nuk e shumë kushte të barabarta, a tha. Por ama shumë kushe konsideron Patërisë Berishës në këtë moment. Unë e njoh pak Ipse në lezin, personalisht, dua të them, por ju siguroj se Ipse në lezin nuk është Patërisë as kujt, është një demokrat me ambicie shumë të forta, që beson tek aktiviteti i tij, tek ambicjet e tij, pra për t'ju kthyer fjalës ambicie, dhe unë përsëri e them që nuk është Patërisë Ipse në lezi. Ai e ka formuluar shumë qartë në duket mu, thotë që është një garë e pa barabartë, po, është një garë e pa barabartë, sepse Sali Berisha në një farë mënyrë e ka fillu fushatën e ti që me foltore, që në shtatorë, dërsa Ipse në lezi ka dy javë kohë për të bërë fushatën e ti. Por, unë besoj se edhe Ipse në lezit i bën mirë kjo garë, sepse e shfaqë akoma më mirë për para demokratve, edhe Partisë Demokratike i bën mirë kjo garë, sepse ka nevoj për një zëtë që të vërë në duke edhe të metat e Sali Berisha, apo edhe të programit të Partisë Demokratike, por edhe Berisha i bën në mirë, sepse gjithsesi ka një zë për balë. Nuk e kam kuptuar pse u tërhoj që Bartë Kadili. Nuk, po, realisht Kadili, Kulluri, Harçi, po e tha që më herë që do të rriqe. Do ishte më interesante, në fakt, po të kishe disa kandidatura. Do të ishte më interesante dhe Kadili po e profilizon të vetën si një alternativë brënda Partisë Demokratike. Humbje e këti rasti është humbje kohë për Kadili. Është humbje kohë për Kadili. Shpresojmë ta dëgjojmë dhe të shohim. Mi se kandidaturat janë mbyllur tani. 22 maj në gjykimin tuaj e mbyll çështjen, situatën brenda Partisë Demokratike, pra vë vulën me Sali Berishën në krye dhe nuk ka më hamendësime se kujt i takon Partia Demokratike, apo gjithsesi duhet presim akoma apelin dhe nëse do të ketë zhvillime të tjera. Do ketë forcë një vendim gjykate të ndryshoj situatën? Unë e kam bindjen se procesi i unifikimi Partisë Demokratike është një proces. Pra nuk është një proces i mbyllur, por është një proces i realizuar në themelet e ti për arsye se janë vendos kriteret dhe parimet mbi cilat antartë apo edhe politikanët e Partisë Demokratike, cilët janë larguar në momentet ndryshme, përfshi edhe këta që mbështesin Lulzim Bashën, mund të ribashkohen korrentit. Pra në këtë kuptim, ky është një proces që do vazhdoj, por ajo çka është më kryesorja për bashkimin është arrit, do të thotë përcaktimi i qartë i shtratit në për cilin do ecë zgjerimi me i Partisë Demokratike. Tani, çfarë përmbyll 22 maj? Për mua 22 maj përmbyll procesin e strukturimit ose të ristrukturimit të Partisë Demokratike, sepse pas kuvendit të 30 prillit, pas zgjedhjes së këshillit kombëtar, do zgjidhet edhe kryetari, do kalohet në fazën tjetër që është më e shkurtër, mendoj unë, për zgjedhjen e kryesisë dhe tashmë dhe Berisha do të ketë, Berisha dhe kryesia e re, nën kryetartë, kryesia grupit parlamentar, do të kenë një legitimitet tjetër të ri, të real, të mbështetur në statut për të drejtuar Partinë Demokratike. Tani, kujt i takon Partia Demokratike? Nuk është një slogan për tënë se Partia Demokratike i takon antarësisë. Dhe antarësi nuk ka në krahun tjetër. Ka një minorancë, sigurisht, nuk është fjala që 100% ka kalu, për është një minorancë e pa përfillshme.
dhe në të gjitha rrethanat, minoranca shkon drejt shumicës kur është puna për interes në përbashkët. Të shohim se çfarë do të thotë. Faleminderit Mustafaj. Faleminderit që ishin në radar. Faleminderit për bisedën. Faleminderit juve. Isha me zotin Besnik Mustafaj, ndërkohë që ky ishte radari. Për sotën do takohemi nesër në orën 19. Të gjitha informacionet dhe programet e ABC i gjeni në faqen tonë tuaj, abcnews.al, në faqet tona në rrjetet sociale, si dhe në YouTube, aty ku keni videot e plota të gjithë emisioneve, lajmeve dhe padyshim të çdo lajmi të ri ose çdo zhvillimi të ri që ndos. Mirupafshim nesër. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.